Ky ish banori Big Brother tashmë ndodhet në burg. Ka qenë një nga banorët më të njohur dhe më të lakuar të Big Brother Albania 1. Të gjithë e kujtojmë shprehjen mjaft të njohur Kupoli, me të cilën ky personazh u identifikua, dhe bëhet fjalë për Pol Babin, i cili prej më shumë se 2 vitesh vijon karrierën e tij në Shtetet e Bashkuara si aktor, ku ka marrë pjesë në një sër serialesh. Këtë herë roli i tij do të jetë ai një të burgosuri dhe një fakt të tillë Poli e ka bërë të ditur përmes një postimi në faqen e tij në Instagram. Dhe sërish në burg, ka shkruar ish-banori krahas fotos. Gjithashtu më herët ai shprehur se do të jetë pjesë e disa serialeve, të cilat do të transmetohen në HBO së shpejti.